travail. Tchou. Ça y marre, quoi, camarade. Ja fer au gardi kush. Oh, mir serd. Ani mir çeşeni ornani. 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 Je suis né. Je suis là. A për mi shefa ja? Pa për mi shefa, dhe më thonë qatë ata pis... Edhe mi naserin? Edhe mi naserin, edhe mi krejt. Shkojmë. Se të nëjmë, autobus i mirë. Kina nderin që i... Autobus shumë i mirë, bashkë të aeroplan, ha? Jesi aeroplan, për t'kallë dhe... Për kjo aeroplan, edhe zdojna me flitëru, e? Po, për shkojmë, hajde. Hajde, për shkojmë, të gjithë. Hajde, se shkumë, për. Shëfer gati jem gjithë, për, sa me të kërkullë.